Kolasha i pushi në dorëzova te kopshti, tani po shkoj drejt në shtëpi për të marrë amenushën. Sepse sot nuk ka një ditë fort e lehtë i voglit mamit. Sot amen bën vaksinën e fytyrës së dytë. Dhe mamin e ka kapur pak paniku. Kështu që kërkoj suport nga të gjitha mamat që kanë të njëjtat eksperjenca, çfarë përdorin pas vaksinave. Në një medikament ose në një kur popullore për të qetësuar edhe për të lehtësuar dhimbjet e vegjëve. Lutuni për ne. Sa kolasha i pushi në dorëzova te kopshti, tani po shkoj drejt në shtëpi për të marrë amenushën. Sepse sot nuk ka një ditë fort e lehtë i voglit mamit. Sot amen bën vaksinën e fytyrës së dytë. Dhe mamin e ka kapur pak paniku. Kështu që kërkoj suport nga të gjitha mamat që kanë të njëjtat eksperjenca, çfarë përdorin pas vaksinave. Në një medikament ose në një kur popullore për të qetësuar edhe për të lehtësuar dhimbjet e vegjëve. Lutuni për ne.